Kështë mund të vim dhe themën e ditës. Shumë nga shqiptarët në qahën me këtë menyrë. Por e që kini bërë që livdojnë jetë shumë. Edhe kur të thonë me këtë menyrë, naturisht si kur të presin gjuhën. Se s'kemi lënë kusur, i kemi bërë këtë gjitha, po thuar. S'kishim në program të bëni. Kishim në program të bëni një Shqipëri independent dhe e bëmë. Të mira të keqe e bëmë. Nuk u mund të presim më këtani nga foshnja që t'i ketë të gjitha mirësit. Foshnja duhet t'ipet, foshnjës duhet t'ipet kohë, të rritet edhe të regoj se qështë. Së mund të t'i qërtosh prindrit edhe thuash që kini bërë me këtë foshnja këtu. Duhet të presje sa të rritet foshnja edhe të regoj se qëllule është. Ja pra, jemi këthyre në studio. Unë kam tëftuar sot mikun tim, akademik Plum Gjufin, me të cilin do të diskutojmë disa tema. Tema e parë që unë dua të diskutoj është, si të thuash, zgjerimi i ati komenti që unë bëra për Nolin, dhe do të doja këtu i dashur Plum të flisnim për Nolin si historian, pak më vonë, por dhe qëfar ndodhi në vitin 1992 dhe si ka mundësi që ajo vepër e madhe e Nolit, pra ndërtimi i kishës autoqefale ortodokse, u shëmbë sa hapë mbyllësyt. Do t'i lutesha regjis që në qoftë se e ka videon ku është shugurimi, jo, videon që ku bëhet fronzimi i janullatosit, videoja 1-1, të nënzirte ato, ja, kjo është. Ta dëgjojmë një qikë, ngrija zërin, lutem. I bekuar. Amin dhe i bekuar. U shkua dhe u zgjodh me vota unanime i rësia e ti, Mitropoliti Andrusës, i mëzot Anastasi. Vazhdo, lëre. Papa Krishti. Po, ka që mjafton. Pra, i dashur Plum për të futur në temë, pra, unë sa po ju paraqita atë që tha Noli në fjallën e ti, me zërin e ti original, që qëfar bëm ne? Nuk bëm pak, bëm shtetin, po ndërtuam edhe kishën. Në fakt, kisha e Nolit nuk është më. Qëfar ka ndodhur? Së pari, në lidhje me videon, po? do kapesha të gjuhë e Nolit. Se është dhe çështje, po themi që rrifet shumë sot, çështja e gjuhës shqipe, apo jo. Shqipja e tij të bën me turp, apo jo. Bën shumë me turp, do thosha, shumë qytetar sot shqiptar, të cilët flasin një gjuhë gjithnjë e më shumë aproksimative, domethënë të përzier dhe jashtë binarve. Noli nuk ka jetuar në Shqipëri, ka jetuar shumë pak, dihet. 3-4 vjet, është rritur gjithmonë në jashtë Shqipërisë, ka vepruar jashtë Shqipërisë dhe ka një gjuhë të pastër dhe këtu fillon çudia me këtë njeri. Për ne që kemi pasur rastet të njohim edhe bashkëdetarët tanë, të cilët mas 3-4-5 vjetësh jetojnë jashtë dhe belbëzojnë shqipe, nuk flasin shqipe. Kjo është e para. E dyta, me çështja e kishës autoqefale. Tani, është, po themi, është vepra madhore e Nolit. Noli ka qenë një gjeni i rallë, i cili e dinte që do kishte jetën e ti, sa ja kishte dhënë Perëndia, dhe në këtë jetë të ti do bënte disa detyra. I kishte përcaktuara, që në letrat e ti të para, është e çuditshme, a i thotë, unë do krijoj, do çliroj kishën autoqefale nga arroganca e priftërime grek,
dhe për këtë do organizoj një kryqizatot, që do hy një histori si kryqizata e parë shqiptare. Ai është apokaliptike, kupton si e koncepton dhe ai dhe vërtet ishte një ngjarje madhore. E dyta, donte të jepte shqiptarëve një histori të Skënderbeut për të pjekur një çik për të rrahur atë ndërgjegje të përgjumur të shqiptarëve nga 500 vjet të sundimit osman dhe u bë historian, u improvizua, jo improvizua, mase është një fjalë jo e dur sepse ai siç tha ty ishte një gjeni, ishte një erudit me gjuhët që dite me leximet e tij. Por ka studiuar posaçërisht për këtë dhe bëri një histori të Skënderbeut në vitin 1921, të cilën thot që në fillim, që në fjalët e para, kjo është një histori të cilën unë e bëra me nxitim që të mbush një boshllëk, por jam i ndërgjegjshëm, kjo nuk është një histori që e meriton të jetë Skënderbeut. Në fakt në 47-ën, 1902, bëri një histori që sot e kësaj dite mbetet nga historitë e Skënderbeut më të mira me analizat dhe me konkluzionet më të mira që un që kam lexuar shumë tjetër, për Skënderbeun, për arsye pune, them që është vërtet një analizë jashtëzakonisht e thellë. Tani për kishin auto e treta është ajo çështja që të shpëtojmë Shqipërinë nga vargojt e feudalizmit dhe kjo që një u angazhua e that dhe juve si revolucionar, si revolucionar në kuptimin antifeudal, për të bërë diçka që Europa e kishë bërë që në shekullin e 17 e 18, apo jo, Anglia me Francën, dhe ne ishim në shekullin e 20 dhe akoma Shqipëria drejtoj nga ta feudal, nga ta bajraktar, nga ta pashalar, të cilët, deri në vitin 1912, i kishë shërbyer me besnikri perandorisë Osmane shpesher duke shtypur, duke ardhur dhe si komandant ushtris për të shtypur popullin e vetë. Kjo ndoshta është ajo për cilën ai ka dhe atë keqardhjen që nuk e realizoi dot. Do të shtoja edhe diçka tjetër. Është edhe një letër e Nolit që i bën Enver Hoxhës, ka një korrespondencë Nolit me Enver Hoxhën ku i qajt për Tuk Jakovën. Po, dhe po, e qartë. Në atë letër ai i kërkon qeverisë shqiptare Enver Hoxhës që të vendos marrëdhëniet me Amerikën, pra i dali Nolit ishte demokracia popullore, ishte demokracia perëndimore. Domethënë, edhe kjo ëndër e tij nuk për ta përmbyllur, pra ju e dini, për shembull, kur vdiq Lenini në parlamentin shqiptar, u mbajt zi. Jo se kishte në një dashuri të madhe për Lenini dhe ata që u ngritën ishin, si thua, s'kishin të bënin me komunizmin fare. Por Lenini bëri një gjë pozitive, e cila pati e hon të madhe. Po, ai e denoncoi për et parë. Denoncoi traktatin e fshetë të Londrës që coptonte Shqipërinë dhe kjo u vlerësua nga të gjithë patriotët shqiptarë të asaj kohe. Në këtë funksion ndodhi dhe kjo. Megjithatë, megjithëse Zia u mbajt dhe për Leninin edhe për Wilsonin, se vdiqën pak a shumë në të gjithën kohë, Fanoli ka mbajt një fjalim brillant me oratorinë e tij të shkëlqyer, domethënë, për Wilsonin, jo për Leninin. Do më thënë, që aty të regon që aji kishte, e vlerësonte edhe aji, më përpar gjestin, por e din të që përfajsonte. Në një dokumentar që kam bërë për Nolin, profesor Nasho e më tregonte, Noli ishte i pari që soli stilin amerikan të fushatës elektorale këtu, kur u bën zgjedhjet, me band, me muzik, me program elektorale, tjere, tjere. Po që të më zgjatim se ka shumë argumente. Ba, ajo që më intereson është kjo, si u shbë vepra e Nolit e kishës autokefale shqiptare, çfarë ndodhi? Shiko, se të kryhet përshtypja kështu që ne shqiptarët e kemi shumë të lehtë që të harrojmë, që ta fshijmë kujtesën tonë. E po, shiko, më detyron të flas për politikën dhe s'është e parë që autokefalia psoi një goditje të rëndë në 92-shin, siç e solla edhe ju në video. Edhe në 36-ën autokefalia shqiptare ka psuar një goditje të rëndë. Sepse në 36-ën, Zobu, i cili u ndodh në një pozitë të vështirë, sepse u acaruan marrëdhëniet me Italinë, dhe Zobu filloi të tentoi të rilidh marrëdhëniet me Greqinë edhe me Jugosllavinë. S'kishte më dalje, me Turqinë kishte beter marrëdhëniet, me Mustafa Kemalin, kështu që në këtë ju nënshtrua qeveria shqiptare në atë kohë presionit grek, e cila Greqia, duke manipuluar Patrikan është manipuluar gjithmonë nga shteti grek. Edhe në raport me çështjet shqiptare, domethënë nuk s'është nevojë të zgjatemi. Pra
e detyroi, nuk e njohu, Patrikana nuk e njifte kishën autokefale shqiptare. Dhe në 36, gjatë një presionit dhe gjatë, u detyrua qeveria shqiptare të pranoi këtë zgjidhje që të ndroi sinodi, po sinodi ishte Visarion Gjuvani, që ishte edhe ai një mbrojtës i flakt të autokefalisë, pavarësisht me defektet që mund të ketë patur, por ishte mbrojtës i flakt i autokefalisë. Dhe u hoqë Visarion Gjuvani, u ndrua edhe sinodi i kishës, u vendosën në një dy priftëri grek, apo jo, dhe si të thua, u vu në krye Kisi, Kristofor Kisi, cili ishte, po të themi, njëri shumë besnik ndaj Patrikanës. Ndaj Patrikanës, po kuptohet në mënyrë indirekte, edhe ndaj, po të themi, ndaj kishës greke. Pra, edhe ai ka qenë një goditje, kurse kjo e 92-shit pasaj, kjo ka qenë vërtetë një goditje shumë e fortë. Do të thosha që është bërë dhe në kundështim me vetë kanonet, zgjedhja e hirsisti i anullatës, është bërë në kundështim me kanonet e kishës, sepse kanonet e kishës e kanë të përcaktuar që një peshkop dhe krye peshkop nuk mund të zgjidhet me mbështetjen dhe me presionin e kraut shekullor të pushtetit, me fjalë laik, të qeverisë. E rasti i këtij është që ai është bërë me një presion të jashtëzakonshëm të qeverisë greke mbi qeverinë shqiptare. Të vazhdueshëm. Gjithashtu kanunet e shenjta thonë që nuk mundet që drejtuesi i një kishe të një vendi të caktuar të drejtojë kishën e një vendi tjetër. Është përcaktuar, është në kanonet. Edhe kjo janë shkelur që të gjitha. E treta, zgjedhja u bën në kundërshtim përsëri me kanonet, se thuhet në kanonet se kur zgjidhet një peshkop ose kryepeshkop, duhet të thonë të gjithë. Të gjithë duhet të thonë është aksios, është i denj për këtë detyrë. Në qoftë se dhe i një i vetëm, ne dëgjuam atë që thrisin Papa Kristo në gojë, fanoli, domethënë që ishin kundërshtarët, si thua, dhe ky proces vazhdoi në Hotel Tirana. Po. Edhe kjo është një shkelje në një ambient mondan, të themi, apo jo, ku nuk mund të ndodhin gjëra të shenjta, si thua, përkundrazi, ndodhin shumë gjëra të pashenjta, edhe sot e kësaj dite. Absolutisht. Në hotelet tona, kështu që dim, kështu që në të gjitha pikpamjet ishte i pa rregullt. Mirë po, halka e fundit, se thash politika, në bazë statutit që kishte kisha jon ortodokse autokefale, deri në vitin 92, se pasaj ndruan dhe statutin, ishte që ai duhej firme presidentit të Republikës që të merrte detyrën. Në fakt, firma nuk u vu nga presidenti Berisha që ishte në atë kohë. Pa ai nuk tha që nuk e kam dhënë. Përkundër ai heshti. Pra që një njohje eksilencio nga heshtja dhe praktikisht kishin bërë një fjalë, e thot vetë Zoti Berisha në një nga intervistat e tij atëre, kur pati përplasjen me Greqinë 93-94, në ditë të ngjarjet e shpisë e tjera. Një incidenti, do të katastrofa, brasja. E thot vetë që i thot hirësi, thot në një takim që pati me anullatës, si hirësi, thot... Më ke thënë që dojemi përkoshëm. Kemi lënë, e kemi bërë me fjalë. Me fjalë, kupton, se s'ka shkresa, ka me fjalë. Që ju do jeni përkoshëm. Dhe i përgjigjet, si të gjithë si i zgjuar birimi thot në këtë botë jemi të gjithë përkohshëm, domethënë. Tashti un dua ta mbyll këtë histori këtu sepse domethënë përveç se ndjej keqardhje, ndjej dëshpërim si shqiptar, por përveç kësaj, për fat keq më duhet të mendoj që në historinë tonë të gjatë, më kupton, shumë nga dramat që na kanë ndodhur duke hedhur rrugës pjesë të memorisë sonë kolektive. Në pjesën më të madhe kemi qenë vetë shkaktarët. Të huajt e kanë pasur shumë të lehtë që të na masakrojnë memorien kolektive dhe institucionet shpirtërore siç është ky rast. Do un për ta përmbyllur këtë të Nolit, domethënë këtë dramë që Noli siç duket e parandjeu që atëre, do të lexoj poezinë Mojsiu në mal, që është tragjedia ose brenga që ka Noli kur thot me anë të kësaj poezie bën një paralele me profetin e shtetit Izraelit edhe me veten e tij, Noli sikur e kishte ndjerë që dhe vepra e tij do të shkonte dëm. Dhe as këtë poezi do ta lexoj nga ato që kam mbledhur me Trushkuteli. Është një poezi e shkurtër dhe pastaj do kalojmë te pyetja e dytë.
Mojsiu në mal, cila kamer më ndje, kjo këtu. Ngjitet përpjet malit të shkret, krye profiti tri me flet, të bisedojnë me Perëndin për Palestinë. Arrin në maje lart i kapitur, që ndron me frik, preti tronditur, edhe Jehovi i flet prej reje, me zër rufeje. Ti e të parët pleq do të ngelni, tokën e shenjt kur se shkelni, sklevër, bisklevërsh, sklevërish, smeritoni se liri zdoni. Krye profitit, dita i ngryset dhe shpirt këputur për dhe përmbyset. Me lot në sy, zemër të ngrir, i lyp më shir. Pse ka që gjatë, Zot marratise? Pse më përplase, më përpëlise? Pse shpresën 40 vjet më ushqeve dhe sot më preve? Këtu mbaron kjo poezi. Fjalë të rënda, po janë dhe aktuale, do të thosh. Janë dhe aktuale. Është një poezi pra që përmbledh, si thua, dramën. Pra, nëse do ta shikojmë historinë e rilindjes tonë, si thua, ta vendosim atë në fatin e profitit, e profetit të Izraelit, kjo gjë na ka ndodhur, që bëj një gjë hidhe, bëj një gjë hidhe, duket sikur ajo legjenda e Rozafës që prish natën, ndërto ditën dhe prishën natën, është një fatalitet social-psikologjik apo antropologjik që kemi brënda. Miri, dashurtum, dhe tashti unë dohet kaloj në pyetjen e dytë, sepse ajo më intereson përveç kësaj që ne sapo folëm. Dua të di prej jush, si është përhapur krishterimi ndër shqiptar? Po, shiko, krishterimi, ne jemi një nga vëndet e para që jemi, e kemi marë fenere kristiane, dhe mund të them që kemi dhe... Kemi kaluar të pyeta e dytë, person... kopertina e librit ndoshta do t'iste mirë, po. Te person... Kemi personalitete, ja, kjo është. Po themi përkthysin e Biblës që është Shën Jeronimi, që ishte i lirë, më thëmë, është para arsi i ne shqiptarve. Kemi gjithashtu Perandori Justiniani, që quhet Perandori par Bizantin, i botës Bizantine, ishte i lirë. I cili gjithashtu, kemi Konstantinin para Justinianit, i cili e bëri krishterimin fe, po themi fe shtetërore, të Perandorisë Romake, por kemi dhe, po themi antikrishtër, apo jo, të cilët perandor i lirë, disa nga këta perandorët i lirë që kishim, të cilët e luftuan krishterimin në, po them, shekullin e 3, fillimi shekullit të 4. Por krishterimi do përhapej dhe u përhap në Shqipëri, sepse ne kishim si thuash, një fatalitet të geopolitik shqiptarët. Ne kishim atë rrugën e Ignatia, që sot e quajmë korridori 8, që s'u realizua ashtu siç parashikoi, e cila ka qenë arteria kryesore e lidhjes e botës, po them, bota që një herë atëre, një fej perëndimi, po themi Italia, Franca, Gjermania, Europa e asaj kohë. Dhe ishte Perandoria Bizantine, e cila kishte lindjen, po themi lindjen europiane, por edhe një pjesë së lindjes, po themi, të lindjes së afërt. Dhe aty kalonin te rruga e Ignatia, se ishte ai trakti i shkurtër që midis Brindisit edhe Vlorës, edhe Durrësit, edhe Barit dhe Durrësit, ku kalonin ushtri, kalonin maldra, tregti, kalonin ide, apo jo, korrente kulturore, fetare, dhe kështu, kjo u bë një nga segmentet në të cilët u përhap krishterimi, dhe jo, rësisht, ne jemi nga vëndet vërtet, ku kemi shenjat të një krishterimi të hershëm fare, krishterimi të kohë së që të profetve edhe pasaj edhe të martirëve të partë krishterimit. Në Shqipëri ka toponime sot e kësaj dite, Sebaste, Barbulush, Rozafat, që lidhen pikërisht me fillimet e krishterimit. Janë vende të cilat janë marrë nga vendet e lindjes të Sirisë, ku ka ndodhur ngjarjet apo jo, ku janë vrarë, po themi, herojt e partë krishterimit, 40 shenjtorët e të tjerë, Shirgji dhe Baku, apo jo, të cilët ne kemi në Shirgj të Shkodrës. Është toponimi Shirgji, është Shirgji, San Sergio, Shën Sergji, i cili është një nga dëshmorët e partë të kishës.
Dhe kjo na dalon edhe për shembull nga vendet slave, e kanë vënë re studiues shumë të mëdhenj që ka një toponimi të vjetër në Shqipëri. Por veç kësaj kemi gjetjet, ne kemi kisha paleokristiane, bazilika, të hershme, të gjitha të hershme, të cilat e dëshmojnë, por kemi edhe dokumenta historike në tun Shqipëri. Ju më keni dhënë këtë. Ky është po, Daniele Fralantis i Illyricum Sacrum. Këtu është në rasin gjindore, por që një studiues i jashtëzakonshëm që në fillim të shekullit të 19 ka mbledhur të gjithë dokumentacionin në Vatikan, dokumentacionin që ka të bëj me krishterimin në trevat shqiptare. Ky më duket është me disa vëllime ky. Ky është me disa vëllime, por vëllimi i parë dhe vëllimi i tetë, vëllimi i parë ka të bëj me kishën e Tivarit, arkipeshvije e Tivarit. Vëllimi i dytë kryesisht i tetë është ka të bëjë me kishën e Shkupit, me arkipeshvin e Shkupit. Pra edhe ajo ka qenë një qendër e madhe e krishterimit shqiptar. Dhe katolik pasaj, mas darjes kishave, krishterimit katolik. Dhe dokumentat janë kryesisht asaj periudhe, do të thënë, mas 1054 që u ndan kisha. Dhe është një vepër nga të rallat që është aktuale sot e kësaj ditë, se ka dokumenta, ka thjesht dokumenta, natyrisht ka edhe, është ndërtuar në sens kronologik, po edhe geografik, do të thënë, i merë, thash, kishat, peshkopatat e veçanta, më falë, dhe i ndjek si masë peshkopëve, i peshkve, arkipeshkve në radhë, dhe thash është po thuaj shteruese. Ka ndalë dokumentat tjera, në Vatikan do ketë akoma, sepse ka dhe materiale akoma pa klasifikuara, që do nxjerrin gjetare, për kjo është vërtet një vepër fondamentale. Ju vetë kini qënë në Venedik, po edhe në Vatikan? Edhe në Vatikan, për kam qënë. Kini student, po. Jo, edhe kini, tani, në fund, një nga vepra tuaja të fundit, mbështetet pikërisht mi dokumentet të reja që kini gjetur aty. Kjo mbështetet, po, mi dokumentat të reja në Venedik. Në Venedik, po. Në Venecia kam qënë, kam bërë disa ekspedita, kam gjetur një minier të jashtë zakonshme, të cilën sigurisht nuk e kam shteruar, sepse do duen të punojnë ekipet të tëra, për vitet të tëra, dhe këtë kam thënë për të ezauruar atë. Janë me mira dosje. Nuk po them se sa mundo të shofun me nxitim edhe me sepse është edhe me kohën e kufizuar natyrisht. Me kohën e kufizuar ka dhe shpenzime sigurisht shkosh. Kështu që ka pa fund dokumenta dhe edhe të aspektin fetar. Këto kanë rëndësi, sidomos të Venedikut, se Venediku ka qenë i shtet laik, nuk pyeste shumë, bile ka qenë kontradikta të thella me papatin. Venediku shkonte mirë me të gjithë, se kishte tregtin. Kishte tregtin papa. Po, rëndësia të bëjmë tregti, e kishte mirë dhe me turqit, e kishte mirë dhe me arabët, e kishte mirë me të gjithë. Prandaj u bë Venedik që u bë. Prandaj ai, domethën, një qytet i vogël, një qytet, po themi shtet, ndërtoi një perandori. Një perandori të. Kishte koloni të tij gjatë gjithë bregut dalmat, gjatë gjithë Jonit, gjatë gjithë bregdetit të Egjeut, shkonte deri në Siri e Palestinë, kishte kolonitë të tjera. Tashi, pas kësaj vim tek dy dokumentet të tjera që ju më keni dhënë mua, që janë statutet e Shkodrës dhe statuti i Drishtit. Çfarë përfaqësojnë ato, ja? Çfarë përfaqësojnë ato për historinë shqiptare, të themi kështu? Në radhë të parë janë dy, po themë, corpus reati, janë dy gjetje materiale për statutet të dy qyteteve tona nga më të rëndësishmet në mesjet, për cilat kishtë dhëna që kishin statute. Se je për mënyrë indirekte në një... Për ta sqaruar dhe publikun, qëfar janë statutet? Statutet janë kushtetuta e qyteteve, po themi qyteteve komuna. Komuna, po. Dhe këto qytete, Drishti dhe Shkodra dhe jo vetëm, që Ulqini, që Tivari edhe Durrësi, kanë pas statutet e tyre. Gjë që i vendos në nivelin më të lartë të qytetrimit të Europian. Po, pa tjetër. Në atë ko, kishte në qytetet italiane, sidomos ato të veriut, kishte në qytetet dalmate si ndikim i Venedikut, dhe kishte vënde në që nuk kishte të Europës sot të madhe, po themi të cilët nuk kishin qytetet, s'kishin statute. Këto janë kushtetue, janë regullat, ligjet që regullon jetën e një qyteti, që nga probleme, po themi, të çështje civile, të pronës, trashëgiminisë, të
të arkitekturës, të ndërtimeve. Të bujqësis kam parun aty, sa unë ka se kishe edhe hinterlandin bujqësor. Qytetet kishin dhe një zonë rreth e rrotull qytetit që ca ishin pronat komunës, po kishin dhe qytetar që kishin pronat e tyre dhe shkonin punonin, si themi, baçet e tyre jashtë qytetit për të nxjerrë prodhime. Por statutet e Shkodrës janë statute krejtësisht laike. Prandaj ja u dhash. Po. Sepse ishte kisha e ndarë nga shteti në Shkodër që në atë kohë. Nuk ke, bile, janë një dy nene për krimet veçanta. Për shembull, po zë një. Në rast se një klerik, thot një nga nenet e statutit, përdhunon, vjedh ose rreh një grua, ai e ka të humbur gjyqin. Gjyqi bëhet formalisht, nuk ka nevojë gruaja të sjelli dëshmitar, mjafton të thotë që, dhe ishte domethënë një ka dhe nene të tjera për gruan vërtet të çuditësh, domethënë e vendos në një nivel shumë të lartë edhe pozicioni i femrës. Kurse statutet e Drishtit janë kundërt, janë statute kishtar, sepse janë të kishës katedrale të Drishtit, që rregullon jetën, sepse Drishti ka qenë një qytet i çuditshëm. Një qytet me shumë kisha dhe me shumë klerik, murg edhe aq shumë kishte sa që qytetin, muret e qytetit i mbronin murgjit edhe prifterit, sepse furnizonte dhe me prifterin edhe dalë qytetet e Dalmacis, Raguzën e tutje, pra e ka pas me gjithatë, neni pari këtyre, shumë interesant. Është këtu apo jo? Është, jo, ky është i Palë Ëngjëllit, është një dedikim për Palë Ëngjëllin, është dhe portreti i Palë Ëngjëllit, shumë interesant, ajo miniatura e vogël, brenda ajo është Palë Ëngjëlli, i cili ka qenë njeriu më i njohur në shekullin e 15 kur janë shkruar këto statute, ai ka qenë njeriu i më i njohur. Dua të them që Musa Ahmeti dhe Teo Alelaj kanë bërë një punë të jashtëzakonshme, që e kanë gjetur dhe kanë botuar këto statute. Një feshin, por ata e kanë gjetur dhe kanë bërë një botim dhe përkthim shumë të mirë. Fraza tjetër aty është, në qofë se këthejnë të fjaza tjetër. Këtu, po, kjo, unë jam shumë i dashuruar me këtë, bile kam propozuar që në zyrat e shtetit shqiptar, ajo të vjetë me të mlaja. Thot, nihil prestancius in hoc evo mortalibus, kuam regi lege. Pra, nuk ka asgjë më të dobishme në këtë botë për njerëzit, se të qeverisen me ligj. E thot një statut që flet pasaj për marrëdhëniet e fes, të kishës, për pronat e tjera e tjera. Në vitin, pra jemi në shekullin e 15. Jemi në shekullin e 15, pra në fillim të shekullit 15, këtë frazë nuk e gjen edhe në statutet e tjera të qyteteve italiane, nuk e kam deshur. Me aqsa, sigurisht, aqsa kam lexuar, unë kam lexuar boll statutet edhe të Dalmacisë edhe keni lexuar më shumë. Kjo është një frazë që të godet. Domethënë ta gjesh në statutet e kishës katedrale të Drishtit që s'ka gjë më të dobishme në këtë botë për njerëzit se qeverisesh me ligj. Se qeverisesh me ligj. Jo me kanun. Fantastike. Prandaj po them që ne kemi gjëra të cilat i dashur i lirë duhet të mësohen në shkolla. Është shumë e çuditshme i dashur i lirë që në shkolla. Mua më ka bërë përshtypje rrugovën, unë e dua si politikan dhe si studios ai studimin që ka ai për Pjetër Bogdan është i mrekullueshëm. Po ai ka i fliset pak. Po ka një shprehje brillante. Ne shqiptarët harrojmë shpejt. Defekti ynë i madh politik kulturor është që ne harrojmë. Dhe kjo sëmundje, më kupton, kjo po na bëhet epidemi. Sot po të shikosh programe se nuk lexojmë. Po jo, po se i marrim dhe ato gjëra që i marrim çu në mënyrë si perceptime, jo si. Absolutisht jam dakord me ju i dashur Plum, por në qoftë se e përfytyrojmë traditën tonë si një tekst. Është një tekst, që duhet t'u japim në forma të thjeshtuara, nga fëmijët deri sot. Nuk po them që të bëjmë propagandë, të rrisim nacionalista, po të rrisim kujdiun agresor, apo të rrisim terrorist. Jo. Të rrisim qytetar, të rrisim qytetar evropian, që të njohin veten e tyre. Që të njohin veten historinë e tyre. Pse? Sepse sot në argumentet që kanë fuqitë më dha apo ata që marrin vendime mbi ne, nuk dinë si të na quajnë, edhe gjenden ngushtë. Pse? Sepse nuk e njohin këtë histori që kemi ne. Njohin historinë e fëmijëve tan, që u kanë mbetur në der, nga mëngjesi deri në darkë. Manastiri në Kosovë, apo ku diun, Vorjo e Piri këtej, apo Megalidheja, ku diun. Me këto histori janë mësuar. Po të thuash që shqiptarët
e kanë njohur krishterimin dhe këtu ka kaluar më përpara, rinë shikojnë kështu sepse në nëse, kjo është një histori tjetër. Tashi dua të kthehemi tek shkolla, shkolla që na rilindazit na thoni kujdes shkollën. Ne shkolla të jetë në pozita të forta. Fat të keq që shkolla edhe sot po sillemi në mënyrën më të pa denj me shkollën, po kjo është temë tjetër. Tashi vim tek Skënderbeu. Dua të flasim pak për këtë figurë sepse edhe me këtë figurë lidhet krishterimi, lidhet adetaria, lidhen shumë e shumë gjëra. Si mund ta përcaktojmë këtë figurë në raport me krishterimin, po edhe në raport me historinë tonë, apo edhe në raport me Nolin, me gjithçka. Tani mua më ka pëlqyer si e fraza e Rugovës që përmendët ju. Një frazë më e fortë do ta quash se ajo. Se atë ndoshta e kanë thënë shumë. E kemi e thomi edhe ne vazhdimisht atë që harrojmë. Edhe nuk e themi vetëm ne, e thonë dhe edhe të gjithë janë pak kënaqur me veten e tyre. Edhe italianët thonë, edhe ata kanë defekte në bazë të historisë dhe kulturës së tyre. Kanë harruar gjërat ato që kanë prodhuar në shekuj. Dhe thisht a thot, lidhur me pyetjen që më bët, që nuk është e vërtet, thot, që Skënderbeu ka qenë një kalorës i Krishtit. Jo, thot, se Skënderbeu, po ti ishte i tillë, nuk do lufton dhe kundër të krishterëve. Ai ka luftuar thot kundër Venedikut, kundër princit Tarentit. Po. Ai ka qenë një fatos i lirisë, jo kalorës i krishterimit. Një frazë që unë e prisja nga fishta, kur e kam lexuar dhe kam lexuar vonë, për fat të keq, sepse s'na japin këto në shkollë. Po, qartë. Nuk na, atëherë s'na jepnin sepse lidhej me fishtën dhe me klerin përgjithësi, nuk ka shumë. Po dhe sot nuk japin, sot është harruar pa shkovasa. Absolutisht. Vjersha e tij është bombë. Është brillant. Është trondice. Nuk e... Vjershat e Nolit që ujë janë 5-6. 5-6 janë. Përveç Mojsiu në Mali janë 5-6. Po vjersha për Thomsonin një herë. Do me thërë, kjo që ndodhë sot në Europën me ne këtë mirë njohë, ose këtë bashkëpunim, ne kemi të sendërzuar, të themi këshu, që në vitin 1000 që kur Europa filloi të kujdeset siç po kujdeset sot për ne. E kemi të edhe të identifikuar me vepra të mëdha siç është Thomsoni dhe Kuçedra, vepra madhore që kushtohet. Kështu dhe Skënderbeu nuk mund ta përfitojë si figurë fetare siç ka tendencë ndonjëherë të bëhet. Nga të gjitha krahët. Dikush e quajn shërbëtor të krishterëve, të krishterimit. Dikush tjetër thotë është kalorës i është kryqëtar kundër muslimanëve, kundër islamit. Sa është se vetë jeta e ti nuk e tregon këtë. Skënderbeu ka ndruajt tre fenje. 20 vjet ka qenë. U lindi ortodoks, i krishter ortodoks, shkoj në Stambol, jetoj si musliman 20 vjet, u këthyë dhe u bë i krishter, por katolik. Dhe u bë i krishter katolik, e thot vetë me gojnë e ti, për arsye politike. I duhet të ndërtonte një koalicion me Evropën e krishterë, gjitha në atë kohë ishte e gjitha katolike, nuk kishte filluar akoma ndarja e kishës, shkizma. Kështu që u bë dhe e thot në një letër që i shkruan princit Tarentit, kur do shkonte në Itali për të ndihmuar Ferdinandin e Napolit, apo jo, djalin e mikut i tij të madh, Alfonsit të Napolit. A i shkruajti princit Arendi dhe i bën një letër, i thotë, duhet që vjen ti këtu, i thotë. I jep disa arsye që vjen kot, e parat ne do të mundim, ne do të shpartallojmë. E dyta, i thotë, ti ke punë me Turqit, pse vjen? Po, meru me Turqit, s'ke punë këtu. Dhe treta, i thotë, që neve, thotë, që jemi ngritur kundër Ferdinandit Napolit, jemi më katolik se sa më të krishterë se Ferdinandi i Napolit, se ne ishin me anjuinët francezë, ata ishin pasardhës të anjuinëve. Dhe Skënderbeu i kthen përgjigje për tre. E para i thotë, shikon, qofse thoni do më shpartalloni ju mua, thotë, po, me sa më kujtohet kronikat e vjetra tona, na thonë që ai pirua jon erdhi dhe ju tregoi vendin dikur. Më kuptot? E para. E dyta, punë turqëve i thotë, punën e turqëve po e bëni ju. Ju duke u ngritur kundër mbretit të Napolit, i thot, ju me hiqni mua një mbështetje të fuqishme që të luftoj kundër turqëve. Pra ja, unë do ju rregulloj punët me ju në mënyrë që pasaj të kemi një mbështetje. Dhe punë e fesë e treta, i thot,
të gjithë të krishterët janë njësoj kur pak zonë. Nuk kam më të mirë e më të këqinjë. Po unë kam zgjedhur mbretin e Napoli, thotë, sepse ai më ndimon kundër turqëve. Kurse ju ndimoni turqit, duke vepruar. Duke sulmuar Ferdinandin. Pra kjo është një, po them, një qasje politike e Politike, një strategu e një bush. Dhe kjo shpjegon pasaj dhe ndryshimet që kam pësuar shqiptarët, apo jo, është një nga arsyet që... Shikoj, Dashur Plumb, për fat keq po na vjen koha për ta mbyllur dhe unë doja t'ju bëja një pyetje të fundit. Si mendoni ju, dhe duhet përgjigjeni shkurt, si mendoni ju si dhe sa përputhet identiteti fetar me vlerat themelore të qytetërimit sotëm, si që është dashuria për atë dhe, respekti për tjetrin, etja për progres, dhe në fund fare, fe e atë dhe, apo atë dhe e fe? Si mendoni ju? Noli thoshte atë dhe dhe fe. Noli ka qenë, përndaj, me që nisë me Noli. Me Noli, ta mbylli me Noli. Pa dyshim. A i ka edhe në veprat e ti historike, po dhe në letër këmbimet e ti, edhe në mardhënjet shoqërojë që a i kishte. A i kishte mirë me krerët e fetar të gjitha besimeve. Mardhënje shumë të mira. A i ishte ortodox, por e njifte e vlerat e katolicizmi. Dhe thoshte që shqiptarët kanë përfituar, si thuash, kanë përftuar në fillimit e krishterimit një krishterim latin, e cila të rëgohet dhe nga gjua kishtare. Por, që përdojnë. Të cilat janë, fjalet janë marë, nuk janë marë, po themi, nga greqishtja, por janë marë nga latinishtja. Dhe kjo përputhet dhe me një ndarje që ishte në fillim kulturore e Shqipërisë. Po themi, një avjeja i Reçek që quhet, që në veri, po themi, të zonës, të matit, është zona përfshirë dhe Kosova, zona latine, me kulturë latine, dhe në jug është ajo me kulturë, po themi, post-greke, apo jo, bizantine, e cila ndarje paka shumë ka qënë edhe sot. Të gjitha fetë kanë kontributet e tyre, dhe feja katolike, do të thosha për ruajtjen sidomos e disa ekstremeve të popullit të kombit shqiptarë, për shembull, në veri. Aty ku ka humbur feja katolike, për shembull janë safise, kisha dhe një dokument unë që ja u çova. Po, që thotë që ndrojnë. Ndrojnë, është një fra Bonaventura që bën në vitin 1620 të këto ofise të kuqve, të palabardhve, të bratoneshve. Kënja dokumenti, konvertimi dhe të qofse i gjenë. Dhe të piprëve, dhe i thotë, këto janë fise shqiptare, thotë, kanë zakonet e tyre, por, thotë, nga momenti që këta janë këthyre në ortodoks, dhe nga momenti që kanë filluar të flasin slavisht, ta shumë shpet do jenë slav. Do jenë slav. Dhe kjo ka ndodhë. Jo, është konvertimi. E keni aty. Nëse, s'ka rëndësi, nuk ka rëndësi, por këtë ja detyrojnë Betulla, unë ja detyrojnë Betulla Vestanit që e ka zbuluar në Fermo, dhe një kolegu jonë, Mark Palnikajt, po bën një botim shumë të mirë të këti dokumentit jashtëzakonshëm, për jo vetëm historinë kishtare, për historinë, po themi, laike të zonës veriut. I Dashur Plumb, ishte shumë knajsi që të kisha këtu, do të doja të ashti që të kishim në Leduol fotografinë e Nolit, se me ata e nisëm, dhe do të kisha shumë dëshirë që me këtë figurë, si tu ashtë të mereshim, ose këtë figurë të kishim, sa më shumë të pranishim në ambientin tonë publik, në mënyrë që të kujtohemi për të shkuarën tonë, për identitetin tonë, por edhe për ato vlera që umbasin për ditë. I Dashur Plumb, shumë faleminderit që ishe sot me mua dhe miru të takofshim shumë shpejt. Atëre, të nderuar teleshikues, pas pak do të futemi në atmosferën e pjesës së dytë, unë kam të ftuar regjizorin Altin Basha me dy aktorë të ti. Shkaku për të ftuar atë ka qënë prekosh, se unë e çmoj si regjizor dhe si artist, por edhe shfaqja e fundit që ai ka vënë, muzikolli i fundit, më shtyu që ta afroj ditën për taftuar Altinin. Atëre, Sigleta, pas e videoja me muzikollin, dhe do vazhdoj me pjesën e dytë me taftuarit e mi, që janë Altin Basha dhe dy aktorë që e ka marrë me vete që luajnë në këtë muzikoll, Jezu Krishti Superstar.